ndodhemi në zonën e Xhibrit, sapo arrin në shkallën e Tujanit, ka një stuhi atje dhe makinat janë bllokuara. Policia ka dalë për të stopuar trafikun për disa orë derisa të shikohet që këtu të stabilizohet moti. Dhe nga ana tjetër kjo ndodhe edhe në disa akset e tjera rrugore. Meqense jemi këtu, un po informoj që në qarkun e Dibrës kemi rreth 24 fidera që kanë mësuar avari në këto momente, po presim para se dalin skuadrat në teren, po presim patjetër që të ketë një ulje të kësaj stuhie, pasi nuk duam vëmë njerëzit tanë në rrezik. Megjithatë do të punohet gjatë gjithë natës për të kthyer edhe energjinë elektrike në gjitha ato zona ku ka pasur shkëputje. Në ndërkohë, duhet pasur parasysh në zonat e tjera ku s'ka reshe të vore, ka reshe shiu dhe do ishte mirë sot që të evitohej qarkullimi në gjitha akset rrugore të vendit. Megjithatë, ne e kuptojmë që duke qenë se është dhe një fundjavë gjatë ka lëvizje, sidomos drejt juglindjes në Korç, akset janë të ngarkuara, por duhet të tregoni shumë kujdes. Dhe në gjitha ato zona ku kërkohen zinxhirët, sipas sigurisë duhen vendosur. Ne këtu ku jemi që është aksi i bllokuar, por rruga e vjetër është funksionale për të shkuar në drejtim të Peshkopisë dhe zona nga Bulqiza e Tutje është e hapur. Për pastrues janë terren 24 orë 24. I vendi segment është ky segment i rrugës arbit i bllokuar për shkaqje të një stuhie shumë të madhe dhe siç duket për pastruesit janë siç e thati un terren, por nuk e përballojnë dot fluksin.